gjithë avionët e linjave janë me dy pilot, sepse edhe vetë kompozicioni i kokpitit, po them vendosja e butonave, e pajisjeve të ndryshme, është e bërë për dy pilot. Po. Pra, është ka aktualisht praktikisht me avionët që janë sot është pa mundur që një avion të operojë për linja të qata, mund të operojë, po jo për shumë kohë me një pilot, sepse janë disa procedura të cilat kërkojnë dy veta. E qartë, dhe zakonisht në këto raste, besoj njoftohen edhe pasagerët për arsyet sepse po aterojnë më herët, apo kjo gjë mbahet më pas? Pa tjetër, janë disa informacione të cilat u jepen pasagerëve nga piloti në detyrë. Mm-hmm. Janë dy pilot, njëri është piloti në detyrë, tjetëri është kopiloti, ose ndihmë, si po i themi. Dhe piloti që është në detyrë, në këtë rast piloti që është gjallë, pra në rastin që kemi këtë rastin e avionit të Turkish Airlines, piloti në detyrë jep një njoftim të shkurtër pasagerëve, ju thotë që për arsye teknike apo për një arsye tjetër, atë e zgjedh pilotin në mënyrë që të evitojë edhe panikun, se ideja është të evitojë edhe paniku. E qartë, po sa shpesh i nështrohen pilotët kontrollave mjekësore apo edhe analizave të ndryshme sa i përket substancave të ndryshme, por edhe psikologjike? Atëherë deri në moshën 50 vjeç pilotët i nështrohen një herë në vit. Mbi moshën 50 vjeç kthehet në 6 muaj. Paktën kështu ka qenë në kohën që unë kam qenë pilot. Pra çdo vit bëhet një analizë plot mjekësore, pra kontrollohen të gjitha organet vitale të pilotit, duke filluar si fillimisht nga syt, veshët, pra pjesa e kokës, bëhet pastaj eko e zemrës, bëhet kontrole të tjera, bëhen analizat e gjakut. Me fjalë është një check-up i plot për pilotin, në të cilin përfshihen të gjitha check-upet e mundshme. Kohët e fundit, sidomos pas aksidentit që ndodhi me... Në Francë, nëse zgaboj, ndodhi një aksident, kur piloti kishte probleme me depresionin dhe stresin dhe goditja aeroplanin e ojtën. Atë do e thoja, ishte aksidenti Eurowingsit që ndodhi me Eurowingsit, ku piloti përplasi avionin pas male, sepse kishte pasur problemet të tila shëndetësore. Dhe pikërisht po dalim këtu, Jeona ju bërë një pytje, nëse bën edhe testet psikologjike, ato nëse janë pjesë rutinave. Po, edhe në anën tjetër edhe kemi parë edhe filma kur pilotët kanë qenë të dehur, edhe të alkoolit, a bën edhe ato? Atëherë, të gjitha edhe testi alkoolit dhe i drogës është pjesë e testeve. Mm-hmm. Pra çdo vit bëhen dhe këto kontrollohen. Sidomos në aviacionin luftarak ka qenë që para fluturimit piloti kalonte më parë te mjeku. Mjeku bënte një vizitë mjekësore të shpejtë. Në këtë rast para fluturimit, që ishte e përditshme, gjithmonë para fluturimit bëi kjo vizitë dhe mjeku jepte okein. Pa okein e mjekut nuk ngrihej dot në fluturim. E qartë. Në aviacionin luftarak shqiptar kështu ka qenë. E qartë. Po do të kaloja pak tek zotri Shorolli. Zotri Shorolli, siç biseduam edhe paraprakisht për avionat hipersonik. Çështja që ndron në persona të cilët janë brenda, do ta ndjejnë të gjitha shpejtësi këta persona, edhe gjithashtu na trego deri në çfarë shpejtësi mund të arrijnë këto fluturake. Dëgjoj, jo vite para 100 viteve, por dekada më parë kur mbasonë as kam qenë lindur atë kohë, ka Concorde. Me supersonike Concorde. Po. Po dallimi mes aeroplanit supersonik dhe hipersonik duhet ta kemi të qartë. Se supersonik nuk kupton një herë ma shpejt se shpejtësia zonit, ndërsa hipersonik është 5 fishi i shpejtësia zonit. Mm-hmm. Ndërsa çdo aeroplan, kabina aeroplanit, kur prodhot aeroplani, është kabine cila është e presionume, pasi që aeroplani fluturën në alësit, variojnë lartësit, po në alësit ku oksigeni është i mangët, dhe pasagerat nuk e ngejnë fare, ose shumicën në rosteve kur fluturën si pasagerin, shethët kam problem me vesht ose diçka tillë. Po, presione. Ajo duhet të thotë që kabina presionohet deri në ndalësi të caktuar, sikur më thon shembull mungjit me një moje të një bjeshkës deri në atë ndalësi, por jo më shumë pasi që trupi i aeroplanit është i dizajnuar për atë mënyrë. Edhe te rasti i këtij aeroplanit, patjetër që inxhinier dhe ekspert që janë duke punuar në atë model e prodhojnë kabinën dhe dizajnojnë në mënyrën që pasagerët mos të kenë. Por, a mendoni se mund të arrin të futen në linja të regullta të fluturimeve të qytetarve aeroplan të tillë? Unë mendoj që po, pasi që shumë vite më parë ka ekzistuar diçka e tillë, por në fluturime long haul fly, jo si që posh në për disa revista që Prishtinë fyrë 10 minuta, në ashtë si koncept e kanë tregu, kanë dosh me tregu për shpejtësinë e tina, po jo, për arsye që një aeroplan kur fluturën prej një aeroportit në aeroporti ka dikon 7-8 deri në 15 minuta vetëm proceduri ka. Për këtë arsye mendoj që po për linja gjata, super gjata, po jo linja kontinentale ose europiane, për arsye është
komplet Europa, por aviacionin është diçka shumë teritori vogël. E qartë. Progonati, në fakt, në ditë që jetojmë sot, më në fund kemi arritur në lajme se mund gjejmë edhe bileta të lira. Ka arritur që aviacionin civil të bëhet më i lirë se ç'ishte në të kaluara. Në ta zëm, ky mjet fluturues, hipersonik, a do të arrijë pikën që të komercializohet mjaftueshëm që njerëzit mund ta përballojnë atë? Me fjalë të tjera, sa mund të kushtojë një bilet pra me një të tillë fluturake? Nuk mund ta jap dot saksa mund të kushtojë sepse të varet, bileta varet nga shumë gjëra, me fjalë varet njëherë nga karburanti që do përdori ky lloj avioni, çfarë lloj karburanti, sa i shtrenjtë do jetë ky karburant, varet nga shërbimet që do i bëjnë këtij avioni, sa kohë do kërkojnë këto shërbime, çfarë shërbimesh do kërkojë. Sepse çdo avion para se të ngrihet në fluturim ka një sër shërbimesh që i bëhen, të cilat janë periodike, ka dhe shërbime para çdo fluturimi dhe këto rrisin kostot e fluturimit. Por zakonisht këta avion nuk rekomandohen për fluturime komerciale pasi janë në vërtet të shtrenjtë. Mos harojmë që për shembull Concorde dikur i kishte fluturimet në 6000 deri në 8000 dollar një fluturim, kur kalon pasens, në kuptimin që nuk e përballon njerëzit.